Kreu i Parti Socialiste Edi Rama i qëtë të pafalshme me heshtje në bashës nërkoj që Berisha shdo dit shkruon se vakcina shkakton vdekje duke për hapur panik. A ju bëri apel qytetarve se nëse votojnë kundështare dhe ti politik, procesi i vakcinimi do të ndërpritet. Nëse doni që të ndërpritet vakcinimi, shkoni votoni edhe. Saliu u thot vakcinat vdes. A i tjetri, doktori tjetër, Peqo Vasili, nuk kalën ditë pa thënë të kundër të në asaj që du t'i thot njerëzve, për t'i qetsuar, për t'i motivuar në këtë luft, për t'i nkurajuar dhe për t'i mbështetur. Për kundrazi, duke futur angë, duke futur pasiguri, duke futur dushime. Kërëministri zbuloj mesajin e Albin Kurti dhe premtoj në dimë Kosovës në vaksinimin e mësuesve. Dhe më qoj një mesaj kërëministri Kosovës, Albin Kurti, duke më fanenderuar e duke më thënë që me që ata morën disa mira vakcina dhe do vakcinojë mjekët, do të dëshiron të që ne të ndimonim për mësusit. Po i thash, pa tjetër, ne do t'i apim ato që duhet dhe që mundemi. Rama tha se opozita që ka për balë kërkon të ndalë dhe rindërtimin, dërsa në 12 vjetë e ndërsimi të Shqipërisë në NATO, thotë se kjo u arrit falë në bështetje së shëbazë dhe jo pëdësë, Më tregoni një herë që ata morën detyrën dhe nuk e lanë më keq se ç'e gjetën. Më tregoni një herë, më tregoni një vend që nuk e lanë më keq se ç'e gjetën. Ju ka ngel goja, ju futëm NATO, ju futëm NATO. NATO na futi Amerikanë ne nuk na futëm këta. Ndalu sërish të kreforma në dresi, Rama thumboj presidentin Meta, të cilin e cilësoj si armikun më të malë të saj. Ilir Medës do t'i jebë një ju besimin që rrë dhe flet me vete sa erë delë në televizor, e pa i thënë kush një në tre fjale ka burgu, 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 e thot vetë, se qa ka kuj që i rimenja nge burgu, le ta gjej vetë. Gjatakim me fermeret e erogozhinës, Rama tha se Shqipria sot është e para në Balkan për thithjen e fondeve nga BE për investimin në bujsi, ndërsa bërit të ditur se dy janë arritjet në këtë fushë dëfishimi i si sipërfaqes së tokës së punuar dhe rritja e eksporteve të produkteve bujqësore në takimin e operatorit turistik në Golem Rama premtoi se pas punojësve të fasoneris, do të, të vaksinohen edhe ata të hoteleve.